Ramazan, Ramazan, mamur zemrën me iman Ramazan, Ramazan, ty të doqë do musliman Ramazan, Ramazan, ti e muaj plot rahmet Çdo si fyre, çdo iftar, sa shumë kemi bereqe Ramazan, Ramazan, mamur zemrën me iman Ramazan, Ramazan, ty të doqë do musliman Ramazan, Ramazan, ti e muaj plot rahmet Çdo si fyre, çdo iftar, sa shumë kemi bereqe Ramazan, Ramazan, mamur zemrën me iman Ramazan, Ramazan, ty të doqë do musliman Elhamdulillahi Rabbil Alemin Wal akibatu lil muttaqin Wala udvana illa ala dhalimin Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Falemderimet dhe lavdrimet i takojnë vetëm Allahu Gjellëshanuhu Krijuesit të botrave Ndërsa salatet dhe selamet i adërgojmë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, bi familjen e ti të pastërt, bi shokët e ti të ndershëm dhe bi të gjithë ata të cilët e ndoqën rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Të nderuar teleshiques, së pari kam nderin që t'ua uroj muajin e bekuar të Ramazani Sherifit. Ramazani është muaj i mëshirës, i faljes, i pendimit, i begatis dhe shpëtimit nga zjari i gjehennemit. Muajin në të cilën ka zbritur Kurani famëlart. Të nderuar vlezër dhe motra, të respektuar teleshiques. I kaluam muajt e Rexhepit dhe Shaabanit, të cilët ishin muajt e bjelljes dhe ujitjes, ndërsa tash kemi hy në hijen e muaj të korjes, e ajo është muaj i Ramazanit. A ju ka ndodhur që pas njërit nga Ramazanët e kaluar, të keni ndjenjen që nuk jeni përpjekur sa duhet që ta shfrytëzoni dhe se nuk e keni shfrytëzuar mjaft, apo së paku minimalisht? A ju ka ndodhur që të mos jeni të kënaqur me gjendjen tuaj të imanit, të besimit me të cilën dolët nga Ramazani i kaluar. Nëse duam këtë Ramazan të jemi më të kënaqur dhe të koncentruar, duhet të njohim sa më mirë muajin e bekuar të Ramazanit. Njohja e muajit të Ramazanit dhe pozitës së ti në ndihmon dhe në bën të mundur që të përfitojmë më tepër mëshirë dhe mirësi në këtë muaj. Gjatë ditëve dhe netëve të Ramazanit, çdo njeri mundohet që të gjejë ndonjë rrugë dhe mënyrë për t'u afruar Allahut fuqiplot. Andaj, mos lejo që ky Ramazan të vjenë e të shkojë si Ramazanet tjerë, por vetëdijsohu se po vjen si një rast shumë i mirë për ty, për faljen e mëkateve. Ai që do të hyjë në këtë muaj, gjithësisht në Ramazan, që t'i falen gjunahet, duhet prej tash të jetë i përgatitur të nderuar. Nëse e shiqojmë me një dimension tjetër, Ramazani është muaj i respektimit të kufive që ka vendosur Allahu fuqiplot. Muaj i bekuar i Ramazanit u ofron mundësin muslimanëve për të arritur vetëdijen e përgjithsisë, devotshmërinë ndaj Allahut fuqiplot. Dhe po ashtu duke ngjizur në shoqëri solidaritetin social dhe vetëdijen e durimit, pra duke edukuar vullnetin në një farë mënyre, formon personalitetin e besimtarve dhe tregon atyre u tregon për rrugët për të bërë besimtar ashtu si që kërkon Allahu Gjellëshanuhu dhe Gjellëgjellaluhu. Të nderuar teleshikjues, lezër dhe motra, unë këtu dua të përmendi një ajet në fakt ku Allahu Gjellëshanuhu në surën El Bekare në ajetin 183 thotë, Ja eyyuhel ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allahu Jalla Shanuhu thot: O ju që besuat,
agjerimi u është bërë obligim juve ashtu siç ishte obligim edhe atyre para jush, me qëllim që ju të bëheni të devotshëm. Nëse e marrim termin Ramadan, termi Ramadan rrjedh nga fjala Ramda, që ka kuptimin e shiut që bie në fund të verës dhe e pastron tokën nga pluhurat, po ashtu edhe muaji i Ramazanit i pastron, de facto i djek dhe i zhduk njollat apo ato mëkatet që i ka përmbush besimtari gjatë muajve të kaluar. Fjala Ramazan, po ashtu nëpërmjet Islamit, ka fituar edhe kuptime krejtësisht të reja. Kur përmendet kjo fjalë, na sjell në mend një epokë të bekuar dhe një klim të plot qetësie dhe paqeje. Gjatë këtij muaji, të ndershëm vlezër dhe motra, muslimanit si një shoqëri përfshihen në dendësin dhe emocionin e adhurimeve, sepse Ramazani është një periudhë e bekuar në të cilën piqet dija, piqet besimi, adhurimi, morali, solidarizimi dhe vlazërimi mes tyre. Muslimani në këtë periudhë shqyrton dhe rishiqon raportet e tij me Allahun fuqiplot, me vlezërit e tij, me familjen e tij, me vetveten e tij, si dhe me djalin e mallkuar. Pas një aktiviteti intensiv, edukues, që vazhdon një muaj të tërë ditenar, ai del nga ky muaj më i fort dhe më i pastur. Këtu unë do t'ja sjelli edhe një hadith të pejgamberit alayhiselam, që se para se të vi muaj i bekuar të Ramazanit, pejgamberi alayhiselam, në fakt i dërguari i Allahut xhaleshanuhu, në lutjet e tij e shprehte hapur dëshirën e tij për të arritur muajin e bekuar të Ramazanit. Siç përcjell Enes bin Malik, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur hynte muaji i Recep, thoshte kështu, në fakt lutej kështu: Zoti ynë, na beko muajt Recep dhe Shaaban dhe na munduso që të arrim muajin e Ramazanit. Sado që muaji i Ramazanit është i përcaktuar si muaj i bekuar nga ana e Allahut të lartë madhërishëm, përfitimet gjithashtu dhe bekimet e tij janë lënë në dëshirën dhe vullnetin e muslimanit, sepse Allahu xhaleshanuhu na e ka treguar dhe na ka orientuar se ka duhet si duhet të veprojmë të ndershëm vlezër dhe motra, por ajo varet edhe prak prej neve, se sa do t'japim kontributin, sa do t'jemi aktiv gjatë këtij muaji për ta përfituar kënaqësinë Allahut xhaleshanuhu ve xhelaluhu. Për atë që e shfrytëzon, Ramazani është një stin e pashoq korjesh, një klim pastrimi material dhe shpirtëror, kurse për atë që e arrin muajin e bekuar, gjithsesi muajin e Ramazanit, dhe nuk i a di vlerën, do të jetë një mundësi e humër, mandje edhe mëkat, sepse vërtet i a vlen që të kontribuish në këtë muaj vetëm e vetëm. Këtu është shumë me rëndësi. Do me thonë, është me rëndësi se duhet të kapim, për shembull, është një muaj ku bëhen lutjet, ku bëhen ibadetet, posaçërisht edhe ku ka zbritur Kurani famullar në këtë muaj. Në qoftë se ne nuk japim atë që kërkon Allahu, atëherë vetëm se do të jemi humbës të shpërblimeve të tij. Muaji i Ramazanit është bolluk, është gosti, e shpërblim, po ashtu është delikatesë, është adhurim, mëshirë dhe falje. Ky muaj është devoçmëri dhe është mbrojtje për shpirtin, për mirëqenje, qetësi, paqe, ngopje, pjekuri, po ashtu të ndershëm vlezër dhe motra. Muaji i Ramazanit është një vllazërim, është solidarizim dhe ndarje të mirave nga ana Allahut fuqiplot.
Muaj Ramazanit do të thot të kuptosh vlerën e mirësive duke qëndruar përkohësisht lart nga ngrënia dhe pirja, si dhe për kujtim i detyrës së falënderimit ndaj dhuruesit të këtyre mirësive, gjithsesi ndaj Allahut të lart madhërisëm. Në këtë muaj të shtrenjtë është mundësia më e mirë për të dhënë fund zakoneve të këqija, po ashtu dhe shansi më i mirë për të hapur faqe të reja drejt të mirës dhe drejt të bukurës. Muaj i bekuar i Ramazanit është një qytetërim, është një botëkuptim. Nuk është thjesht një muaj të cilën frenohet epshi ynë, por është një mobilizim intensiv ku kujtohen dhe mbrohen të varfërit, dhe po ashtu mbrohen nevojtarët, të pastrehet, të uriturit, bonjakët, të dëshpruarit e të braktisurit. Dhe si të gjitha ditët e numëruara, edhe këto ditë gëzimi kalojnë shumë shpejt. Unë për fund, lus Allahun fuqiplot, që të gjithë besimtarët, kudo që gjinden, tu apranoj agjërimet, namazet dhe lutjet dhe me shpresë se janë të pastruar dhe janë mbrojtur nga mëkatet dhe kanë fituar nga njëra anë dhe me shqetësimin se a thua vallë do të arrin Ramazanin tjetër. Ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira, rahmeti dhe bereqeti Allahut qoftë mbi ju.